Prof. Si e Ja këtu në mesin tonë, Hajde këtu. kthehemi nga kamera. Mirë mbrëma dhe mirë se ke ardhur. Mirë mbrama, mirë mbrama, mirë mbrama. Po dukeni bukur të dytë. Ti po Atmosferë dukesh mirë, edhe si më mirë. vërtet. Mirë se ke ardhur në Po më duket se kemi festa, po. Pa dyshim, festë është kampionati botëror Festa të kishte me qenë edhe ma e madhe sikur ta kishim edhe ekipin e Kosovës Ishim afër. Dhe ishim shumë afër. Unë po shpresoj se në kampionatin e ardhshëm kemi gjasa reale të jemi aty. Do jemi aty. Okej, Gjuta ka përgatitur një pyetje për ty. Shohim se cila është Po, ajo. Duda? Prof, përshtypjet e para për këtë rrugëtim që do të kalojmë së bashku. Unë sa po shoh është atmosfera këtu e mirë. Kushtrimin duhet me pa gjithsesi se kushtrimi bën atmosferë. Kampionati është shumë interesant se mbahet në tri shtete, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kanada dhe Meksiko. Dhe do të shohim si do të shkon në kampionati. Tash është herët me fol për favorit, do të flasim atje, por me gjithë Diskutimi do të bëhet nalt në një studio që ende nuk e kemi zbuluar po. E, është do të thënë Nuk e ke pas, surprizë, po? Jo, do të thotë do të jetë befasi për neve. Po shoh atmosfera e mirë në korridor. Ku është Ismeti? Ku janë këta? Pastaj do vi, pastaj do vi. Tani Ti prof, do të po marrësh vazhdojmë tash larg. rrugën për në studio atje. Do të jesh i pari nga pjesa e Faleminderit. e Kjo, panelit. kjo mas e përmenda Ismetin, mos më zbulu shëtësit duhet. Po. Faleminderit shumë, bro. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shihemi lart tek studio, bro. Vazhdoj lart. Do kujdeset pjesa e teknikës për provën. Derisa padyshim që skuadrës së kampionëve, përpos zonjës Gjutë, e cila është me.